Thank you.
Ulu bete kuno diyor. Alo. Ulu. Thank you.
Ulluni ve Shumjeni të lëviz, ulluni diku se loj keni pasar, ulluni. A më treneri në ty. Nes një gjithë se treneri. Mira!
Andi Maj, Andi, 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 lojtar babi. Ogoman gol mola. Hadi su, hadi top, hadi. Hadi be. Andi vet knen amar. O. E po më vjen ba. Se në rrugë. Se në rrugë, po vjen se në rrugë, çfarë do të bëj? A më dën ta rrugë. Jo, dalli i gjit. Zonë. Ya.
Pompon. Provo!
Offside. Offside. Şimdi sağ olasın. Не мойдет? Что-то сказал. Okay.
Hollandi. Hadi be Lipto. Go, go, mas tem porzina. Yeah.
Edhe ai me kushon bëj me çeshiltën se njohun. Ja do si nje o Pedro Escofa. Olive! Pak ma gjo! Thank you.
Da minha pez. Thank you.
selam. Var mı tavşan tane gol kıyasıydı? Çıkıyor, meyri kuşma seni. Çıkıyor, meyri kuşma. Ay, Peter Liga kalmıyor, kalmıyor maçı sıraş. Meyri şaydı. Amar çıkıyor, pa. Pa. Atatürk çıkabıyor, alıp kimesi? Jepe bre, topim bre. Ajde, za topim i gotski zimu. Pa ka vama im. Fidan, Fidan, mal shumë ujë, babi. Telefonin dhe se dare. Se vë s'lujte ti, ej. Se nuk lujte? Haydi.
su desno, tako. Maron dışı. Bir de su koyalım.